ngret Edi Paloka që sulmon kryeministrin edhe i thot ti je klysh i komunistit. Kristaq Rama. Po Edi Paloka, klysh i kujt komunisti është? Është i komunistit Tonin Paloka, sekretar partije i ministrisë ku ka qenë atje në ministrinë e letë dhe ushqimore që ka qenë ajo. Kjo është për të qeshur.